Të promovosh trashëgiminë kulturore përmes fotografisë nuk është një iniciativë e re, por të nxisësh turistët që përgjat një udhëtimi të fiksojnë me objektiv një monument të rëndësishëm historik është e veçantë. Fotot e çdo pjesëmarrësi që ju bashkuan nismës të promovosh trashëgiminë përmes fotografisë kanë ardhur si ekspozitë në Muzeun Historik Kombëtar. Ka qenë një nismë shumë e bukur, pat interes nga të gjithë vizitorët nëpër Shqipëri. Ka pasur shumë vende që ne as nuk e dinim që ekzistonin, ka pasur kisha nëpër shpella që ne nuk e dinim, vetëm kemi zbuluar nga fotot që kanë sjell. Ka pasur shumë foto interesante. Larisa Nori është pedagoge në Francë dhe për herë të parë ka ardhur në Shqipëri. Edhe pse e marta ishte dita e fundit e qëndrimit të saj në vendin ton, shprehet se fal ekspozitës arriti të shikonte pothuajse tërë Shqipërinë. First of all, I'm artist and jam artiste dhe koloriste nga Parisi. E admiroj qytetin për ngjyrat e shumta dhe arkitekturën. Në Shqipëri mbërrita mbrëmë dhe jam e lumtur që zbulova gjithë këtë bukuri në një ditë. Në ekspozitë zbulova gjithë vendin që nuk e kam parë. Është si një enciklopedi dhe arrit të dalloj diversitetin e gurve, urave dhe fasadave, natyrën e bukur të Shqipërisë. Udhëtimin e saj në jug, Doklea Sheu vendosi të rëfejë nëpërmjet fotografisë, duke promovuar trashëgiminë kulturore. Absolutisht, ka shumë nevojë të promovohet dhe mendoj që në këtë aspekt duhet punohet shumë edhe në pjesën e marketingut, edhe të promovimit të gjithë vlerave, jo vetëm turistike për sa i përket plazhit ose këtyre vendeve, por edhe pjesës kulturore. Ka pafund bukurinë e Shqipërisë që besoj se duhet promovohet. Ekspozita do të qëndrojë hapur për 2 javë në Muzeun Historik.